Faleminderit nën kryetari kuvendit. Kamarak mi ton. Debati I thirrur nga deputetet për Radio Televizion e Kosovës duhet shqyqohet si detyrë dhe përgjegjësi e deputetëve të Kuvendit Kosovës për ta mbikëqyrë dhe monitoruar punën e RTK-s. Ka kohë që shqetësimet për mos funksionimin e drejtë në RTK kanë ardhur edhe nga shoqëria civile, por janë ngritë edhe në Kuvend edhe në legislaturën e kaluar. Mosmiratimi I raporteve të RTK-s si dhe raportet e shumta të ndërmarrjeve në Kuvendin e Kosovës janë shqetësime të vazhdueshme dhe duhet që Kuvendi të merë vendime për llogaridhënie sepse mosmiratimi I këtyre raporteve konsiderohet si mos funksionimi I drejtë. Edhe pse në opinion është vërejtë se kohëve të fundit janë shtu transmetimet e drejtë për drejta nga ngjarjet e ndryshme, sidomos në debatet televizive, për çështjet nga me të ndryshmet, si dhe për ngjarjet e përditshme në vend, konsideroj se punëtorët e menaxhmentit RTK-s edhe më shumë duhet të angazhohen për integritetin dhe pavarësi editoriale, sepse kjo është një faktor I rëndësishëm drejt zhvillimit të media në Kosovë. Televizioni publik I Kosovës në mungesë të zgjidhjes së problemit të financimit nga buxheti I Kosovës, problem I cili do duhet të zgjidhet nga RTK-ja, sepse është e obligueshme me ligj për RTK-n, problem I cili konsideroj se nuk është zgjidhur nga se ju ka konvenu edhe menaxhmentit edhe bordit të RTK-s. Pra, për qenë më transparente do duhet të ishte pavarur. Pra, përderisa janë të varur nga institucionet e caktuara vendore dhe kompanitë të ndryshme dhe grupet e caktuara të interesit, të cilat zakonisht edhe zbatojnë politikat e veta. Prandaj, mediat si të tilla nuk mund ta ushtrojnë veprimtarinë e tyre në mënyrë të pavarur, mënyrën që ne të gjithë do ta dëshironim. Prandaj, ne si Aleancë edhe në të kaluarën kemi ngritur sa e sa herë këtë çështje për të vepruar urgjentisht në këtë drejtim, çështje e cila është dëvonuar shumë dhe konsideroj se është pikrisht kjo çështje e cila po e bjen në këtë situatë Radio Televizionin e Kosovës, që është radio televizion publik e që thjesht shumë herë nga qytetarët po thuhet që është televizion shtetënor, më mirë me thonë televizion I pushtetit, edhe në këtë qeveri, por edhe në qeverinë e kaluar. Për shumë emisione neve kemi pasur shumë probleme thjesht edhe kemi ngritë shqesimet e tona në kuadër të përmbajtjes së RTK-s, edhe një herë po e potencioj, se është shumë rëndësi dhe është momenti I nevojshëm pasurimi I fizionomisë e emisioneve të këti transmitusi publik në funksion të ngritjes së cilësisë për krijimin e hapësirës më të madhe kur është fjala për programet edukative arsimore. Mirë për shqetësim kryesor I yni dhe I qytetarëve të vendit, mbetet mos përfaqësimi I barabartë në mbulimin e ngjarjeve qofshin natyrë ditore, por edhe I problemeve të gjitha fushave nëpër komunat e tjera në Kosovë. Plotësimi I programit informativ me ngjarje dhe emisionet e tjera mendoj se do ta plotësonte dukshëm këtë zbrazi dhe gjithë përfshirjet e komunave të tjera, në mënyrë që të krijohet një balancë në nivel vendor për faktin se qytetarët e Kosovës përballen me probleme jashtëzakonisht të mëdha e të cilat shumë pak transmetohen në televizionin publik. Kjo zbrazi, ky mosmbulim gjithëpërfshirës transmetuesin publik, por edhe mediume tjera, është duke I përcjellë në vazhdimsi. Qytetarët e Kosovës e vërejnë këtë më së miri, prandaj janë të shqetësuar së tepërmi. Strukturimi I objektivave programore të RTK-s është një element tjetër I cili kërkon zbatim praktik edhe me përpikmëri, që po mungon në RTK. Mendoj se rritja performancës pothuajse në të gjitha sektorët programor duhet të jetë edhe me tutje ndër objektivat kryesorë të RTK-s. Kosova më shumë se kur ka nevojë për fjalën e lirë në media, sepse një gjë e tillë është në funksion të përparimit dhe transparencës, për të cilën do duhet të angazhoheshin të gjithë. RTK-ja më domos duhet të ishte shembull I kësaj lirie mediale, gjë të cilën deri më sot nuk e ka treguar. Ne sot I bëjmë thirrje menaxhmentit të RTK-s që urgjentisht të kthej punëtorët përkatësisht kryetarin dhe nënkryetarin e sindikatit të punëtorëve të RTK-s, nga se sindikatat historikisht kanë treguar se janë promotori ndryshime pozitive. Andaj, kjo që ka ndodhë sot nga menaxhmenti nuk është në funksion të kësaj, pra thjesht duhet të vepruar urgjentisht që këta punëtorë të kthehen në punë.